Kryeministri i Kosovës Albin Kurti shprehet optimist për vizitën e të dërguarit të Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak. I pyetur nga mediat, shefi i qeverisë tregoi dhe pritshmëritë e tij për bisedën me ndërmjetësuesin, lidhur me përgatitjet për takimin e radhës me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić për propozimin evropian për normalizimin e marrëdhënieve. Pritjet tona janë që do të vazhdojmë përgatitjet për takimin e datës 18 mars, i cili do të mbahet në Maqedoninë e Veriut në Ohër, dhe të shohim se si do të mund t'ja bashkangjesim propozimit të dakorduar evropian edhe një plan të mirëfillt zbatimi që duhet të karakterizohet nga gjithë përfshirja dhe nga efikasiteti. Kurti përsëriti gatishmërinë e tij për ta firmosur propozimin evropian, duke shprehur keqardhje që diçka e tillë nuk ndodhi në takimin e 27 shkurtit. Unë isha i gatshëm për të nënshkruar kur ishim në Bruksel, andaj ju e kuptoni që për marrëveshje duhen dy palë dhe nuk mjafton vetëm njëra. Është dëm që teksti i dakorduar me 5 fjali në preambull dhe 11 nene gjithsej, tashmë nuk është nënshkruar me datën 27 shkurt. Megjithatë, moherët, zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano konfirmoi se firma nuk konsiderohet e domosdoshme nga Brukseli, teksa këshilloi që palët të fokusohen në modalitetet e zbatimit të propozimit për normalizim të marrëdhënieve. Përpara takimit të 18 marsit në Ohër të Maqedonisë së Veriut, ndërmjetësuesi Lajçak viziton Prishtinën dhe Beogradin për të përgatitur tryezën e radhës Kurti Vučić.